Reforma zgjedhore dështoi pasi palët nga Saliu dhe Edi nuk duan ndryshime në kodin zgjedhor, kaq e thjesht. Pas negociatave me Partinë Socialiste, Oert Blykbashi thotë se ky takim kishte për qëllim riaktivizimin e grupit të dialogut dhe bën të qartë objektivin e rithemelimit, rikthimit të marrëveshjeve pesëqershorit. Sa i takon votës së diasporës, Blykbashi thotë se Partia Socialiste nuk është promotore ashtu siç pretendon, por motori prishës i kësaj të drejte. Ka funksionuar për shumë vite shumë mirë dhe nuk ka asnjë arsye pse të mos rikthehet. Duhet që zgjedhësit të kenë mundësinë që të kenë listë në hapur të partive. Ne do të luftojmë dhe kjo do të jetë një çështje që do të ndajë në mënyrë të rëndësishme qëndrimet e palëve në këtë çështje. Janë edhe çështje të tjera siç janë rekomandimet e OSB e Odirit. Ne synojmë që nëpërmjet tyre të disiplinojmë shkeljet të rënda të procesit dhe nëpërmjet tyre ta mbajmë shtetin jashtë zgjedhjeve. Nuk është e vërtetë që PS është promotore e votës së diasporës. PD e ka pasur çështje edhe në vitin 2020 me iniciativë të saj është futur në kodin zgjedhor. PS nuk është promotori, por është motori i prishur i kësaj të drejte, thekson Blykbashi. Sikur të mos mjaftonte halli i vulës së Partisë Demokratike, tani na u hap punë edhe me vulën e Partisë së Lirisë. Mira të parën se e mori Luli, po kjo e dyta kujt i hyn punë. Ilir Meta ishte sot në prokurorinë e Tiranës, ku u mor në pyetje lidhur me kallëzimin e tij për vjedhjen e serverit brenda Partisë së Lirisë. Meta akuzon dyshen Rama Dumani se me anë të një procesi mafioz po tentojnë të marrin vulën e Partisë së Lirisë. Ore dakord, po e marrim të mirëshën këtë pretendim, por pyetja $1 milion është kjo: për çfarë duhet vula e një partie pa vulë? Është Rama Forma kujdeset për kushtet për 3-4 prokuror të SPAK që i ka kapur në xhep Ongjëlla Gaçi. I gjithë procesi mafioz për të kapur edhe vulën e PL-s është rezultati treshës Rama Agaçi Dumani. Partia e Lirisë ka 5 prioritete e qëllim madhor, 4 milion shqiptar. Ai le të vazhdojë me Filipinasit. Jemi vend i vogël për të mbledhur proletarët e Edi Ramës, thot Meta. Prokurori i përgjithshëm Olcian Çela bëri sot bilancin për vitin 2023 në Komisionin e Ligjeve. Vlora mbetet qarku me kriminalitetin më të lartë edhe për vitin që lan pas, ndërsa për të kundërtën është Dibra. Në kuadër të hetimeve janë përgjuar 2675 telefon në përdorim të 2492 personave të dyshuar si të përfshirë në vepra penale. Prokuroria ka regjistruar 170 procedime me 123 të pandehur dhe 140 procedime me 151 të pandehur janë dërguar për gjykim. Prokurori Çela thotë se është rritur roli aktiv për hetimin e veprës penale të korrupsionit. Ndërkohë konkludohet se në vitin 2023 vjet re një tendencë shpërsimi në aplikimin e masave të sigurimit. Nga ana tjetër, 44 procedime penale për korrupsion janë transferuar për kompetencë në SPAK, të cilët kanë regjistruar 32 procedime penale, ndërsa sa i takon problematikave të brendshme përgjatë vitit 2023 në të gjitha nivelet e prokurorive të juridiksionit përgjithshëm, janë krijuar sërish vakancat përkohshme dhe të përhershme. Opozita e Saliut dhe Ilirit vazhdoi protestën edhe sot para Bashkisë së Tiranës, ku kërkojnë kokën e Erion Veliajt. E kuptueshme në fakt se përsa kohë Saliu dhe Edi kanë bërë pazar, kur ban do bëhet kushdo përveç tyre. Edhe sot u hodhën bomba Molotov, se çfarë duan të arrijnë me këtë vetëm ata e din. Sigurisht nuk mungoi as sot edhe Argita Berisha e bija e Saliut, që vazhdon të mbajë veshur bluzën ku kërkon lirimin e të atit. Në fakt nuk hodhën vetëm Molotov sot, por edhe mol, vezë, fruta perime me pak fjalë. Jetojmë në një shtet diktatorial, pse do thoni ju, po ju japim një ndër miliona raste që e dëshmojnë këtë. Një emision investigativ nxori që administrata në vendin tonë u mor me hire me pahir në tubimin e Edi Ramës në Athinë. Dhe drejtori i teatrit të Bylësit, Klajdi Marku, në kamera në fshet e dëshmoi këtë. Mirë po një ditë më pas i shkreti dhe dorëheqen dhe tha se shkuan me dëshirë në Athinë. Tani lidhjet bëjni vet ju. Në Shqipëri nuk po përfillet ultimatumi që presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan i ka dhënë kryeministrit Edi Rama për të goditur gylenistët duke u mbyllur bizneset, duke i dëbuar nga Shqipëria dhe arrestuar e ekstraduar sipas listës së dërguar në Ministrinë e Jashtme të Shqipërisë. Dokumentet që po publikon pamfleti faktojnë se urdhrin e sultanit turk nuk po e zbaton as jeniçeri i tij erdoganisti Sinan Idrizi i charterit Bablokut, duke u bërë ortak dhe shkëmbyes si miliona euro aksione me gylenistin Klodiana Laibeu të Spitalit Amerikan. Erdoganisti Sinan Idrizi e gylenisti Klodiana Laibeu, të dy pjesë e klanit mafioz të Edi Ramës si përfitues asete shtetërore, sekser, trafikante pastruesh parash, janë bashkuar në ortakri në maskën e kompanisë Arimo BV. Në Shqipëri nuk po përfillet ultimatumi që presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan i ka dhënë kryeministrit Edi Rama për të goditur gylenistët, duke u mbyllur biznese, duke i dëbuar nga Shqipëria dhe arrestuar e ekstraduar sipas listës së dërguar në Ministrinë e Jashtme të Shqipërisë. Dokumentet që po publikon pamfleti faktojnë se urdhrin e sultanit turk nuk po e zbaton as jeniçeri i tij erdoganisti Sinan
Drizi i charterit Bablokut, duke u bërë ortak dhe shkumbyes i miliona euro aksione me gulenistin Klodiana Lajbeu të spitalit Amerikan. Erdoganisti Sinani Drizi dhe gulenisti Klodiana Lajbeu të dy pjese klanit mafios të Edi Ramos, si përfitues asete shtetërore, sekser, trafikante pastrues parash, janë bashkuar në ortakërinë në maskën e kompanisë Arimo BV. Kjo kompani me qendër në Hollandë në pronësi të Klodiana Lajbeu ka marrë dhe fshehur PPP hemodializën me shitje fiktive nga firma Evita SHPK e vajzës së xhaxhait të tij Majlinda Lajbeu, duke përdorur dhe kompaninë Mega Pharma të Petrit Vasilit. Kjo ishte skema e treshes Rama Lajbeu i Drizi për të vazhduar bizneset arsimore të linjës së Erdogan në Shqipëri, por mes tyre i futur edhe gulenisti Klodi, i cili sipas aneks kontratës ka pjesë në këtë biznes nëpërmjet kompanisë së tij Arimo të PPP hemodializës. Jo vetëm me SHBA-t, SPAK thellon bashkëpunimin edhe me homologët gjerman për të goditur peshqit e mdhenjtë të korrupsionit. Kreu i SPAK Altin Dumani ka zhvilluar një takim me sekretarin e shtetit në Ministrinë e Brendshme Federale të Gjermanisë, Johann Sethoff. Në këtë takim u diskutua marrëdhënia midis agjencive ligjzbatuese të shtetit gjerman dhe SPAK-ut. Sethoff nënvizoi se SPAK është një institucion mjaft i rëndësishëm në luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit në Shqipëri, i cili konsiderohet nga shteti gjerman si një ndër institucionet kyçe për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Nga ana tjetër, Sethoff shprehu rëndësinë që shteti gjermani ka dhënë bashkëpunimit me SPAK-un, ku si në pak vende prezenca e oficerëve të kontaktit në Shqipëri është më e lartë. Të dy përfaqësuesit e lartë rënë dakord se ky takim do të pasohet me takime të tjera në të ardhmen e afër, duke synuar rritjen e veprimeve konkrete. Në tryezën e sotme të posaçme për këtë problematikë, ambasadori i Bashkimit Evropian Silvio Gonzato garantoi mbështetjen për Shqipërinë në strategjinë për menaxhimin e flukseve migratore. Gonzato thotë se plan veprimi i BE-s për Ballkanin Perëndimor mbetet një kuadër kyç politikash veprimi për emigracionin, azilin dhe menaxhimin e kufive. Sipas tij, ky është një kuadër bashkëpunimi jo vetëm me BE-n, por edhe vendet e rajonit me qëllim përballjen e emigracionit dhe sfidat e sigurisë. Të jeni të sigurt se BE është krah jush dhe gati t'ju mbështesë në zbatimin e kësaj strategjie. Plan veprimi i BE-s për Ballkanin Perëndimor mbetet një kuadër kyç politikash veprimi për emigracionin, azilin dhe menaxhimin e kufive. Është një kuadër bashkëpunimi jo vetëm me BE-n, por edhe vendet e rajonit me qëllim përballjen e emigracionit dhe sfidat e sigurisë. Zbatimi i këtij kuadri ka sjell rezultate në uljen e trysnisë migratore, së paku me 1/3 në korridoret e Ballkanit Perëndimor gjatë 2023-shit, krahasuar me 2022-shin. Kjo është bërë mundur nga angazhimi i fortë i të gjithë partnerëve në rajon dhe mbështetja në rritje, qoftë financiare apo teknike, nga BE dhe agjencitë e saj. Kjo pasqyron punën tonë të përbashkët, shkët thot Gonzato. Ishkreu i autoritetit rrugor shqiptar Dashamir Xhika u thirr sot në SPAK, pasi dëshmoi për 30 minuta para mediave. Xhika deklaroi se u thirr për një procedurë në kohën kur drejtonte ARSH-n. Xhika është një emër i njohur për drejtsinë shqiptare. Kjo pasi ai së bashku me dy zyrtar ka qenë më herët i arrestuar për shpërdorim fondesh në ndërtimin e rrugës Tiranë-Elbasan. Rruga nisi me një kosto prej 222 milion dollarësh, por deri në përfundim i mori shqiptarve rreth 330 milion dollar. Në shkurt të 2018-s Dashamir Xhika asokohet drejtuesi i ARSH-s, u arrestua për korrupsion. Bashkë me të përfundua në qeli edhe dy vartësit e tij. Akuza e ngritur ishte se kishin abuzuar me fondet e ndërtimit të rrugës Tiranë-Elbasan. Auditi i Ministrisë së Infrastrukturës drejtuar nga Damian Gjiknuri llogariti se dëmi i shkaktuar ishte 36 milion dollar. Pas auditit, Gjiknuri paditi Dashamir Xhikën dhe vartësit e tij duke pretenduar se kostot e rrugës janë rritur për të favorizuar kompaninë aktor që po ndërtonte rrugën. Nga ky veprim ata do të përfitonin para për vete. Pas hetimeve, prokurorët e prokurorisë së krimeve të rënda nuk gjetën prova për të vërtetuar korrupsionin. Si pasojë në tetor të 2018-s ata ja kaluan dosjen prokurorisë së Tiranës për të hetuar për shpërdorim detyre. Dosja e madhe e korrupsionit të rrugës Tiranë-Elbasan u shfryt dhe zyrtarët u liruan nga burgu. SPAK sekuestron pasurinë e Oltion Bistrit, i shefit të operacionales që u arrestua në kuadër të operacionit Metamorfoza, si pjesë e një grupi të strukturuar kriminal. SPAK sekuestron mbi 3 milion euro pasurinë e emër të Oltion Bistrit dhe familjarëve të tij. Nga verifikimet pasurore ka rezultuar se ato zotrojnë pasuri vlera e cilave është disa herë më e lartë se të ardhurat e lishme të përfituara prej Oltion Bistrit dhe familjarëve të tij. Bëhet fjalë për 22 ambiente biznesi, 10 apartamente, një vilë, një trual, një garazh dhe një automjet. Pas publikimit të dëshmive të spionit serb Baton Haxhiu në gjyqin e Slobodan Miloševićit, tek pamfleti ka ardhur një informacion që thot se Baton Fazli Haxhiu, shtetas i Kosovës, i lindur më 24 shkurt 65 në fshatin Paklek të Drenicës, është rekrutuar që në moshën 20 vjeçare, më 18 qershor 85 nga Drejtoria e Rekrutimeve në Ministrinë e Brendshme të Serbisë. Rekomandimin për angazhimin e Batonit shërbimeve sekrete serbe ja kishte bërë babai Fazli Haxhiu, rezident i mirënjohur aktiv i këtij shërbimi në Kosovë, i cili kundrejt financimeve serbe kishte krijuar një rrjet prej 320 informatorësh në zonën e tij në Drenicë deri në Prishtinë. Në gjyqin e Hagës, Miloševiči i tha, ti Baton ke qenë dhe je bashkëpunëtori shërbimeve tona sekrete, fakt që dëshmon se gjersa rolin e ti e dinte
Miloševiči do të thotë se Batoni ka qenë në elitën e spionazhit serb në Kosovë, por edhe baba i tij Fazlia Xhiu ka qenë spion me vlerë për tre shërbime sekrete serbe dhe i shfaqur publikisht kur banorët e fshatit Paklek të Drenasit e krejt zonës së Drenicës i përzun familjarisht me damkën si shërbëtor të Serbisë dhe armiq të shqiptarëve. Shërbimet e familjes Haxhiu janë ushtruar nga sërgjyshi Baton Haxhiut, i cili ka qenë mik i ngushtë i Krajlekvinës serbe, më pas nga gjyshi i tij që ishte mik i Aleksandar Rankovićit, në atë kohë ministri i brendshëm i Serbisë i njohur si Përbind Shileka. Misioni familjar si spion vazhdoi nga Fazlia Xhiu, babai i Baton Haxhiut, i cili ka qenë paralelisht spion e shef spionësh për shërbimet sekrete të Serbisë në Kosovë, UDB-s, i kundër zbulimit sekret të ushtrisë jugoslave KUSJ, i shërbimit informativ Serbia dhe i drejtorisë së mbrojtjes popullore të ushtrisë serbe OZNA, që faktikisht ishte organizatë terroriste e përndjekjes, torturave, vrasjeve, zhdukjes së shqiptarëve që kërkonin sovranitet. Përfaqësuesi i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak ka ende shpresa për një marrëveshje mbi dinarin serb. Te javë Lajçak do të udhëheqë takimin mes krye negociatorëve Besnik Bislimi dhe Petar Petković në Bruksel. Lajçak thotë se po synojnë të gjejnë një zgjidhje të përkohshme dhe të qëndrueshme për ata që preken nga rregulloria e Bankës Qendrore të Kosovës. Jam i sigurt se një marrëveshje mund të arrihet, por do të kërkoj fleksibilitet dhe kompromis nga të dyja palët, thot ai. Një ditë më parë Banka Qendrore e Kosovës bëri të ditur se ka përmbyllur periudhën 3 mujore tranzitore për zbatim të lehtësuar të rregullores për operacione me para të gatshme. Banka Qendrore e Kosovës thot se pas përmbylljes së periudhës tranzitore ka licencuar 8 degë të institucioneve financiare në komunat me shumicë serbe në Leposavić, Zveçan, Gračanić, Shtërpc dhe një në Shillov të Gjilanit. NATO ka përgatitur një material të nivelit të lartë strategjik, të cilin ja ka dërguar jo vetëm vendeve anëtare, por edhe atyre që i konsideron një armike. Materiali është në realitet i klasifikuar, pra top secret, por nuk ka të bëj me të dhënat analitike mbi arsenalin armiqve të aleancës, por me një analizë geostrategjike, sepse po avancon Rusia në Ukrainë, si dhe pse Ballkani nuk është i kërcënuar nga Rusia. Një pjesë e këtij materiali është bërë ditur edhe për pamfletin me kushtin e mos identifikimit të burimit. Siç mësohet, raporti është hartuar nga një nivel shumë i lartë dhe jashtëzakonshëm gjeneralësh dhe agjentësh të shërbimeve sekrete perëndimore. 2 vjet më parë, SBA, Gjermania, Britania e Madhe, Franca dhe Italia kanë nisur financimin e një këshilli të lartë ekspertësh që të bëjë analizën reale të ftohtë e sa më të detajuar, pra strategjike e taktike të konfliktit ndërmjet Rusisë dhe Ukrainës, si dhe pasojat që mund të sjellë në Europë. Ky board përbëhet nga kokat më të larta ushtarake dhe politike të perëndimit, të cilët e njohin kapacitetin e Rusisë më shumë se të gjithë. Dokumenti bën të ditur se Rusia po fiton terren në Ukrainë si pasojë e një logjike force krejt parashikueshme. Dokumenti thekson se rusët, përveç se kanë furnizime të bollshme me municione, kanë edhe më shumë ushtarë krut që u lejon të testojnë pikat e dobta të kundërshtarit. Raporti thekson se komandantët e Ukrainës nuk kanë burime të mjaftueshme dhe repartet e tyre nuk rinovohen. Ndërkaq bëhet e ditur se situata nuk është aq e rëndë sa raportohet, pasi sulmet ajrore ruse arrijen të neutralizohen në të paktën 50% të tyre. Shtetet e Bashkuara të Amerikës inkurajojnë përpjekjet e Greqisë dhe Turqisë për të arritur qetësinë në Egje. Nga Dash thonë se nëse gjithçka bazohet në të drejtën ndërkombëtare, çdo marrëveshje mes Mitsotakis dhe Erdogan është e mirëpritur. Dash thotë se prania amerikane në Egje, kombinuar me bashkëpunimin e SBA-ve me Athinën dhe Ankaran, forcon NATO-n dhe ndihmon për të përballuar agresionin rus. Në këto kushte, Washingtoni mirëpret takimin e fundit mes kryeministrit grek dhe presidentit turk në Ankara. SBA-t vazhdojnë të inkurajojnë ruajtjen e qetësisë në Egje dhe mesdhëun lindor mes aleatëve tanë të NATO-s. Puna e SBA-ve me Turqinë dhe Greqinë, si dhe prania jonë në Egje, forcon NATO-n dhe ndihmon në kundërshtimin e agresionit të Kremlinit kundër fqinjit të tij sovran Ukrainës. Përpjekjet tona kolektive janë të përqendruara në përfundimin e luftës brutale dhe të paprovokuar të Moskës kundër Ukrainës. Ne inkurajojmë këto diskutime në të gjitha nivelet në mënyrë që Greqia dhe Turqia të mund të punojnë së bashku për të promovuar paqen, sigurinë dhe prosperitetin në rajon dhe për të zgjidhur mosmarrveshjet në mënyrë diplomatike në përputhje me të drejtën ndërkombëtare, thot Dash. Sot sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken vizitoi Kievin ku u takua me presidentin Volodymyr Zelensky, ku i fundit falenderoi SBA-t për paketën vendimtare të ndihmës. Blinken mbërriti pa lajmëruar në Kiev për të dhënë mesazhin e fortë të sigurisë në një kohë kur forcat e Ukrainës po përballen me sulme nga ushtria ruse në Ukrainën lindore dhe po presin mbërritjen e dërgesave të reja të armëve nga aleatët. Presidenti Zelensky i tha sekretarit Blinken se vizita e tij po ndodh në një periudhë të vështirë në lindjet vendit. Sekretari Blinken theksoi se SBA-t së bashku me partnerët e tjerë të Ukrainës janë vendosur të sigurojnë që Kievit ketë atë që i nevojitet për të qenë suksesshëm në luftën kundër agresionit rus.